Ministri për shëqyri informatike dhe administrat, Dame Manqevski, në përmet një postin në rjetin social Facebook, është shprejrë se shërbimi publik po punën në ndikim të partis opozitare vë mëraut të pëmëne. Për herë të parë që kur jam minister, do të them qëndrimin tim personal, rëtë më është turp, po shtri dhe plotësisht në kontrolin politik të vëmërot dëpëmënes, ma qëtonia nuk ka shërbim publik të qytetarve. Manchevski për televizionin 21 së qaroj se bëhet fja konkretisht për programin e partë të radio të Macionis, të cilët dje në ditin kur Macedonia mori datën për fillimin e nukëtësjatëve për integrim në BE, edicionin e lajmeve filluan me lajmin që Ivanov nuk e në nëshkruar me Greqin. Ministri parezor i ngarkuar për komunikim, logarithënje dhe transparentës Robert Popovski, vlerëson se Radio Televizion i Maqenis nuk i plotëson dhe tyrën e ti ty shëqërore, që është informimi i drejt, i panëshëm dhe në konda i qytetarve. Si pas ti, fakti që vëmëro dhe pëmëne po blokon një për media, të regon të shirën e tyre për të ambajtur këtë status në televizionin publik. Samata atmosfera osta v pečatok deka opozicijata. Aja atmosfer në kuvendje për shtypjes opozita të të mbaj në këtë gjengje të status ko radio televizionin e maqtonis dhe agjensin për shërbime audio dhe audio vizuele. Nëse dikush dëshëron të mbaj situatë në atë gjendje, që gjatë njëmë dhjetë viteve kanë instaluar njërës të afor me partin, apo antarë të partis në organët e shërbimit publik dhe agjensis për shërbime dhe audio-vizuele, është e qarë se cilë është qëllimi politik dhe ndikështë rizikimi politik, si ndaj shërbimit publik, ashtu dhe ndaj agjensis për shërbime audio dhe audio-vizuele. Reagoj Radio Televizioni Macedonis, nga që e dënuan kualifikimit e Manqevskit dhe muhua në akuzat se ki televizion është në në kontrolën politik të vëmrot të pëmënesë. Radio-televizioni ma siguron informim të drejt dhe të pa dhe nuk mbron asë dhe nuk paracet qëndrime, apo interes të ndë një partia politike, aq më pak të bëj program në ndikim të tyre. Reagim e rrëdhjë dhe nga vëmërro të pëmëne. Partia opozitare më honë se po pengon sjedhen si e ligjit për shërbimi audio dhe audio-vizuale. No, përmane, Opozita nuk ka për qëllim të blokoj ligjë për media. Jemi dëshmitar se LSDM dëshëron të ashtu me forës ligjin për procedurët parlamentare. U mendoj se antarët e këshilit, njëjt dhe trupa tjerë të pavarur, nuk duhet të ndryshon me ligjë. Kjo është një vetje keqje e shtetit tonë, tha Dragan Danev, deputeti vëmërod dë pëmënesë. Për ligjin për medjat në Komisionin për Transport dhe Lidhe janë proceduar 73 amantamente, 12 për të cileve nga shumica parlamentare. Deri më tani është debatuar për 7 amantamente të vëmëro të pëmënes, por asë njërën nga amantamente të shqytuara nuk është pranuar. Debati për amantamente tisa erë është të devijuar me fyre dhe akuza politike e personale.